Vrasja me porosi e Liridona Demaj të bashkëpunoj me Najmur Selin për kryerjen e krimit merret në pyetje ushtari i FSK-s. Pjestari forcave të sigurisë së Kosovës Kushtrim Kokalla i cili bashkëpunoj me kushuririn e tij Najmur Seli për të vrarë bashkëshorten e këtit fundit, Liridona Demaj të është paraqitur mëngjesin e sotëm 24 janar para Prokurorisë së Shtetit, kujtojmë që pjestari FSK-s është arestuar në dhjetor të vitit kaluar në ndyshimin për veprën penale, marveshje për të kryer veprën penale vrasje rënd. Kokalla raportohet se ka siguruar armën me cilën u vra Liridona, e ku ekzekutori ishte Granit Plava. Ai është dërguar në burgun e sigurisë lartë në 49 forca të shumta sigurie.